Komunat Uzit është pjesë e projekteve të shumta të financuara nga programet e Bashkimit Evropian. Një ndërtasi si partner, komuna është në projektin Adria Alliance. Njëri nga rezultatet e atij projekti është hartimi SEKEP, planit aksional të qëndrueshëm të energjisë dhe klimës. Sot në sallën e kuvendit u bë prezantimi i këtij projekti, i cili synon mbrojtjen nga ndryshimet klimatike në komunën e Tuzit, uljen e emetimeve serë dhe adoptimin ton në kushtet ekzistuese klimatike. Para të pranishmëve që ishin përfaqësuar nga Ministria e Ekologjisë, ekspert, institucione dhe organizata të ndryshme, ky dokument u prezantua nga ekspertët e angazhuar nga komuna për hartimin e këtij plani, me të cilin parashikohet kursimi i shpenzimit të energjisë në ndërtesa, atyre të administratës së qytetit, të ndërmarrjeve në sektorin tregtar, në ndriçim publik, ku 80% e ndriçimit publik është i sistemit të vjetër, ndërsa 20% LED, në komunikacion ku ndikim të madh në ndryshimet klimatike si edhe përdorimi i shtuar i dizelit e ndër opsione tjera që paraqiten ekspertët, ishte edhe elektrifikimi i hekurudhës Tuz-Podgoricë që konsiderohet se do të përmesonte emetimin në ajër. Uvažene građanke i građani, poštovani predstavnici Ministarstva kapitalnih investicija, pridruženog partnera na projektu, predstavnici Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, Agencije za zaštitu konkurencije, uvaženi eksperti i mediji. Kao što je i najavljeno, opština Tuz u okviru projekta Adria Alliance, Adriatic prekogranična alijanca za promociju energetske efikasnosti i prilagođavanje klimatskim promjenama, si që është paralendruar, Komuna e Tuzit në kuadrë të projektit Adria Alliance, bashkëpunimin ndërkufitar Adriatic, alianca për promovimin e efikasitetit energetik dhe adaptimit në ndryshimet klimatike. Još jednog projekta koji se finansira iz sredstava Evropske unije, a preko programa IPA Cross Border Cooperation Italija, Albanije, Crna Gora. Edhe një projekt i cili financohet nga mjetet e BE-s përmes programit IPA 2 Cross Border Italia Shqipëria Maljezi. Opština Tuzi je angažovala eksperta magistra elektrotehnike gospodina Jablan Nebojšu. Komuna e Tuzit ka angazhuar ekspertin magistrin e elektrotehnikës zotin Jablan Nebojša për përfillimin e këtij dokumenti. Upravo tako, Nebojša angažovan dakle za izradu SEKAP dokumenta, odnosno održivog plana za energetsku efikasnost i klimatske promjene opštine Tuz. Hvala, zoti Jablan është angažuar për punimin e dokumentit SEKAP për qëndrueshmëri energetiko-klimatik plan nacional të qëndrueshmërisë energetiko-klimatike të komunës së Tuzit. Gospodin Nebojša je učestvovao u izradi nacionalne strategije u polju energije i klimatskih promjena. Zoti Nebojša ka vam pjesë të përpilimin e strategjive komptare në fushë energjisë dhe ndryshimeve klimatike. I sigurni smo da su u timu sa profesorom se elektrotehničkog fakultete, gospodinom Miljanim Zoranom. Dhe jemi të sigurt se në ekip me profesorit nga fakulteti elektrotehnik, zotin Zoran Miljanić. Posvećeno su i predano radili na izradi održivog energetskog klimatskog akcionog plana opštine Tuz. Kam ponuar da përpushtim në përpilimin e planit akcional për mirëbajtjet e qëndrueshme të energetiko-klimatike të komunës së Tuzit. Uvaženi prisutni, putem e-maila vam je upućen SEKAP, a opština Tuz je pristupanjem sporazumu gradonačelniku u decembru 2020. godine prihvatila obaveze koje proizilaze iz istog dokumenta. Të nderuar të pranishëm, përmes e-mailit u është dërzuar SEKAP, kurse Komuna e Tuzit me qasjen në marveshën e kryebashkiakëve në rritor të vitit 2020 ka pranuar obligimet të cilat dalin nga ai. A ono što proizilazi iz ovog dokumenta svakako će doprinuti dobrobiti naših građana, razumnom korišćenju električne energije, očuvanju prirodnih resursa i zaštiti od klimatskih promjena, koje su, kao što znate, bitno pitanje na međunarodnoj sceni. Gjithsesi, ajo që rrjedh nga këto dokumente të kontribuojë të mirë së qytetarëve të anë shfrytëzimit racional të energjisë elektrike, ruajtjes së resurseve natyrore, si dhe mbrojtjes së nga ndryshimet klimatike të cilat, si që dini dhe vetë, janë pyetje shumë rëndësishme në skenën ndërkombëtare.
Nadam se da ćemo zajedničkim zalaganjem dobiti najbolji mogući plan i da ćemo sa sugestijama relevantnih institucija i dobijanje mišljenja u skladu sa Zakonom o energetici ovaj plan usvojiti na Skupštini opštine Tuzi koji će usvojiti dakle naši uvaženi odbornici i odbornice. Shpresoj që me angazhimin tonë të përbashkët të fitojmë planin më të mirë punëshëm dhe që me sugjerimet e institucioneve relevante dhe për fitimin e mendimeve në pajtim me lizin e energetikën, këtë plan do të miratojmë edhe në kuvendin e komunës së Tuzit nga ana e këshilltareve tona të nderuar dhe këshilltareve tanë të nderuar. Napominjem da će setup dokument biti preveden na albanski, crnogorski i engleski jezik. Teksoj se dokumenti se kap do tjeti përkëtyrë në gjumon Shqipe, Majdazeze dhe Angleze. A sada ostavljam našim ekspertima da nam predstave rezultate svog rada. Kurse tani, jua ja fjallën ekspertëve tanë që në prezentojnë rezultatet e punës së tyre. U ime službe predsjednika opštine Tuzi, molim vas da se aktivno uključite gdje god budete mislili da treba da se uključite. Në mërë të shërbimit të kryetarit komunës së Tuzit, ju ljutëm që të kyqeni aty ku mendoni se është nevojshme si të kyqeni. Jer sigurna sam da će svaki vaš doprinos biti kvalitetan i bitan za ovaj dokument. Sepse jam sigur se citi do kontributi juaj do tjetë i rëndësishëm për përpilimin e këti dokumenti. Hvala na pažnji, Nebojša, izvoli. Panderit, me vëmendje, Nebojša, Urbro. Hvala, Amra. Dobar dan svima, ja sam Nebojša Urban, kao što me Amra već predstavila. Panderit, Amra, on jam Nebojša Urban, si će me prezentovati anime Amra. I ekspert sam na izradi zajedno sa kolegom Zoranom Miljanićem na izradu ovog dokumenta. Da jam ekspert për prepiljivanje tih dokumenti sa vaškom kolegom tim Zoran Miljanićem. U ime tima prvo bih želio se zahvalim opštini Tuzi. Ne umrte ekipi da živete kalendarom komune sa Tuzi. Što nam je omogućila da radimo i na jednoj izuzetnoj saradnji. Če na glavnu curt te punojme dhe na një vaš punim te jaš zakonšu. Posebno zahvalno s koleglicama Lejli i Andri. Paljen, derim të posačem kolege se Lejla dhe Andris. Sa što se tiče povelje, otprilike, nadam se da znate o čemu je riječ, to je inicijativa Europske unije koja je 2007. godine počela sa radom. Versaj, përket Kornizës, besoj që e jenit një tuar me atër, është një Kornizë e inicuar nga Komisioni, nga Bashkimi Evropiane, cide ka këduar me punë në vitin 2007. I do sada je potpisalo oko 9000 opština, shirom Evrope. Dhe dhere me tani e ka nëshkruar rrëz 9000 komunash përgjat Evropës. Koji su se në dobrovoljne osnovi obavezali da smanje emisije gasova sa efektom staklene bashke. Të cilat në bazë vullnetare janë obliguar që të ullin emitimet nga efekti i seje pratë. Që inicijativa je pokrivala samo energetiku në 2020. godine i imala je cilj 20% smanjenje emisija do 2020. godine. Qëllimi i kësa inicijative ishte zvoglimi emetimeve për 20% dhe në vitin 2020. Od nedavno, kako je to u evropskoj praksi, integralno se posmatra energetika i klima, tako da je inicijativa proširena na energetiku i klimu sa ciljem 40% do 2030. godine. Për në kohët e fundit, pra kjo efiqenca shikohet bashkë si dukuria energetikës dhe klimës dhe logaritë tani i cëllimi është që dherë në vitin 2030 këzogim dhe jetje në 20%. Znači, prilično ambiciozan dokument za opštinu Tuzi, uzeli smo referentnu 2019. godinu. Ranji dokument mjaft ambicioz për komunë Tuzi, si referente kemi marrë do vitin 2019. Zato što smo za tu godinu imali najbolje podatke, najbolje dostupne podatke. Per arsuje se per atë viti kemi pasë në natë me të mira në dispozicionu. Inače je obaveza da se ovaj dokument u narednom periodu stalno ažurira. Për ndryshe, ashtë obligim që kjo dokument tani e tuti qëtëherë të ažurohet. I da se izvještava sekretariat inicijative Poveda Gradonačelnika. Dhe mi këtë njoftohet sekretariat inicijatives së Kornizës së Kryebashkijarëve. Tako da prije početka prezentacije konkretnih rezultata koje smo dobili
ovim dokumentom. A što će paraziti se rezultateve konkrete te cidate kemi fituar na kret dokument? Znači, preporučujemo da se u opštini angažuju zaposleni koji će raditi na energetskom menadžmentu i prikupljanju podataka za dalje izvještavanje i ažuriranje ovog dokumenta. Rekomandoj će na komun të angažovan të konsorit të cidet da të merën me menadžmentin energetik dhe me përcije dhe në këtyre planave për ažurnimin e këtyre këti dokumenti. Znači, te preporuke su date u dokumentu, u posebnom poglavlju pri kraju dokumenta, kao i opcije za finansiranje mjera koje su preporučene dokumentu. Do të thot këto rekomendime janë dhe në një kapitull pasashëm në fund të dokumentit, si edhe opcionet për financimin e këtyre veprimeve. Kao što pretpostavljam da znate, postoje dva vida borbe, uslovno rečeno, protiv klimatskih promjena. Si që besoj që e dini, egzistojnë dy lloj mënyrash për luftën kundër ndryshimeve klimatike. Prva je znači mitigacija, odnosno ublažavanje klimatskih promjena sa ciljem smanjenja gasova sa efektom staklene bašte na globalnom nivou. E para është tentimi i lehtësimit të atyre masave të cilat janë për zvoglimin e efektit CR në nivelin global. Druga je adaptacija, znači naše prilagođavanje na postojeći klimatske uslove. Kurse, tjetra mënyrë është adaptimi ju në kushtet ekzistuese klimatike. Ne bih dalje dužio s uvodnom pričom, dao bih kolegi riječ koji će predstaviti prvi dio ovog izvještaja, zapravo mitigacije. No, do të zjasja me te vrme visete i da tja je bjavljan kolegu të cili da te prezentoj këto masat e lehtësuese si temë për kushtet klimatike. Izvolim. Urdero. Hvala, dobro dan svima. Kao što je Nebojša rekao... Fajnë dhejeri, me dita te zjedve si šta je Nebojša. Ja ću se baviti prvim dijelom ovoga plana. Onda od mene me pjesne partak ti plani. Kao što je Nebojša rekao, čitav plan obuhvata dva aspekta. Si šta je Nebojša i tër plani prba dvi aspekte. Dakle, tiče se prije svega klimatskih promjena, uzroka i posljedice. Ka të bëj, para se zvjetaš me ndryshime klimatike, shkace dhe pasojet. Dakle, ja ću vam sada prezentirati uzrok. On do t'ju prezentoj tani shkake. Drugi dio plana do t'ju prezentirati Nebojša. Pjesne dytë të planit do t'a prezentoj Nebojša. On se tiče kako se boriti sa posljedicama, znači kako se globoriti. E aj ka të bëj fjallë me atë se si të luftojmë me pasojet. Uzrok je energetska potrošnja. Shkaku është shpenzimi energetik. SECAP kao plan tretira tri sektora energetske potrošnje. SECAP i si plan i trajton tri sektore të shpenzimit energetik. Možeš ti vidjeti na slajdu. Mund ti shihni në slajd. To su zgradarstvo, javna rasvjeta i saobraćaj. Ministrata e pavshme sektori i shërbimit elektroenergetik për fornizim. Javne ustanove, dakle to su nam tri izvora informacija koja su nam suštinski najvažnije. Institucione publike, këta nam prave tri bulimet informatave të cilat janë më të rëndësishme. Međutim, statistika potrošnje energije u čitave države slabo razvijena. Međutim, ta statistika e shpenzimit energjisë në nivel të tre qytetit është janë dobro të rëzuar. Koje najveći uticaj ima sam opštin. Por këtu janë në fokus ato sektore ku ndikimin më të malë e ka vetë komuna. I kao što možete vidjeti u okviru ovih sektora, prepoznat su određeni podsektori. Si që mund të shihni në kuadrat të tre sektoreve, seksioneve, janë disa nën seksione. Dakle, to su kod zgradarstva javne zgrade, komercijalne i uslužne zgrade i stambene zgrade. Për atë ndërtimtaria, ato janë ndërtesat publike, ndërtesat komercijale dhe për shërbime, si dhe ndërtesat banesore, objektet banesore. Dok kod saobraćaja imamo vozila gradske uprave, javni prevoz i gradski drumski saobraćaj. Kurse tek komunikacioni e kemi automjetet e administratës e qytetit, transportet publik, si dhe komunikacionin, rrugor të qytetit. Za pripremu pouzdanog energetskog bilansa potrošnje energije? Për pregaditjen e bilansit të besueshëm për shpenzimin e energjisë. Neophodno raspolagati pouzdanom informacionom osnovom. Është të mos doshme që të kemi një bazë të besueshme informative.
do nekih podataka se prilično jednostavno dolazi, dok do drugih možda i vrlo teško, odnosno nedostupno. Tek di sate lana vihet mjah plje, kurse tek di sate tjera mjah në shtirë, gjithësi shte jam, nuk jam dispozicion. Prikupljene podataka za ovaj plan je trajalo par mjeseci. Për mdjede, a e të lënave për këtë plan, ka zjatë për disa apoj. Plan izvori podatak, kao što možete vidjeti ovdje, su të lëna të temeljore, të borimet temeljore të lënave, si që mund të shikni këtu jam. Dakle, za zgradarstvo, uprava za nekretnine, zbijevanje? Për defektari, dhe më thamë, është administrata e patur shmërive, sektori i shërbimit elektroenergetik, për furnizim. I javne ustanove, dakle, to su nam tri izvora informacija koja su nam suštinski najvažnije. Institucione publike, këto nam prate tri burimet i informatave të cilat janë më të rëndësishme. Međutim, statistika potrošnje energije je na ovu čitave države slabo razvijena. Međutim, statistika e shpenzimit energjis në nivel të tretë qytetit është mjaft dobro të zhvilluar. To je definitivno prvi korak modeliranje energetske potrošnje za bilo koju potrebu. Kjo është definitivisht hapi i parë për modelimin e shpenzimin për qëfar dhe nevoje. I zbog toga në nedostatku podataka u statistikama? Dhe për kërshka, përshka këtë mungesës të lënave në statistika. Pribjegava se namjenskim, anketama i studija. Duhet t'i qasem i anketave qëllimore dhe studijeve qëllimore. Naravno, jasno je da studije i ankete donose određeni, da kažem, određeni nivo nepouzdanosti u podaci. Natyrisht, është qartë se studime dhe anketat sjedhin deri te një mungese besos shmëriste, deri te këta ato planet që vihet me antityrë. Zbog toga je izuzetno važno raditi na unapređivanju postojećih baza podataka u upravi za nekretnine prije svega. Berat është me se rëndësishme dhe i nevojshme që të bëhet avancimi i të lënave paras gjithash në administratën e patur shpërime. Që s'ki që saobraćaja nështë e, da kažem, povoljnija situacija? Përsa e për këtë komunikacioni, da të jo është diçka një situatë të tem pak me voljnjshme. Jo s'ku në izbor informacija që nuk javne ustanove? Ku burim themeljori, janë Ministrija punëve të mrenshme dhe institucionet publikë. Najbolja situacija që s'ki që podataka je naravno sektor javne rasve. Situata me mira përsa i përket të lënave je natyrisht është tek ndryqimi publike. Së prosto razloga është postoji samo jedan izbor informacije, to je komunalno preduzeće. Për të vetme në arsye se existan vetëm një burim informacione, është da kjo është shërbimi komunal. Tako da su mjere koje targetire u javnu rasvetu ubjedljivo najpreciznije. A što që masat të cilat e targetojnë ndryqimi publik janë vinçëm me të saktet. Naravno, ovdje bih pomenuo i međusobnu povezanost informacija iz različitih izvora. Natyrisht të do të përmendja dhe ndërlidhjen e informatave nga disa burime. I nerijetko se dešava da isti podatak zahvaćen iz različitih institucija nije isti. Dhe nuk është i rallë rasti kur i njëjta e lën nga burime të ndryshme nuk është i njëjtë. E sada ću preći na konkretne energetske pokazatelje po pojedinim sektorima. Tani do të kaloj në treguosit konkret të energjisë në seksione veçeveqe. Kao što ste vidjeli, sektor zgradarstva ima tri podsektora. Si që keni vrejtur, sektori në tindarisi ka tri nën seksione. Prvi podsektor su javne zgrade. I pari është objekte publike. Onako, logično, najpouzdaniji podaci su upravo za ovaj podsektor. Logike është që të lënat më të saka janë për këtë nën seksion. Razlog je të është e mali dove zgrada, a i jasna adresa za prikupljenje podatak. Arsyeja është që ka një numër të vogë dërtesa është da e dihet adresa se ku mund të merën të lënat për to. Međutim, jo li si ponike dërshavaju nedostupni podaci? Mirë po, dhe këtu ka dhe njëherë që të lënat nuk janë në dispozicion, nuk janë rëspanimit. I vjerujem të që mi uskorin periodu dopuniti. Besoj që se shpejti këto dhe të plëcohë. Javne zgrade në teritori opštine Tuzi qine 16 objekata. Në teritorin e komunës të Tuzit dërtesa publike janë 16. Najprecizniji podatke smo dobili za samo ovu zgradu opštine i dom zgrade. Të lënat me precize me të cakta i kemi fituar për këtë ndërtesën e komunës dhe ndërtesën e shtëpisë shëndetit. E ovdje
možete vidjeti, koje su to, kažem, specifične potrošnje energije na godišnjem nivou za ova objekta. Kto monta šivni se čekajan u toš penzime denerzis per te objekte na nive vjetore? Uzimajući obzir namjenu ovih objekata i neke prosječne parametre na nivou Crne Gore. Dukle mar, para su još ćelimi, destinimi na tjere objekte veliki sa parametre mesatore na matezi. Može se reći da su ova dva objekta efikasniji od prosjeka u smislu energetske potrošnje. Monta, to je sve kada do dvije objekte nam efikasne se sa mesatari, ako saj prekeći penzimit energetik. Čitav sektor zgradarstva ističe se električna energija kao dominantni energent koji se koriste. Për të gjithë sektorin e detektaris theksohet kjo energjia elektrike si karburanti kërësorësit të energjenti kërësorët që shvizohet. To je sve činjenica i na nivu čitave države, mada moguće je da jednostavno nismo prikupili sve podatke o energentima još uvijek za sve javne sve. Ja uvijem si tem për kret nivelin qytetror, me gjitha da është mundur që nuk e kemi vlelur e ndetë gjitha të lenat përsa për këtë gjitha objekteve që janë në prvo qytetror. Evo, na slajdu možete vidjeti strukturu energetske potrošnje pod sektorima zgradarstva, o javnom gradu. Në slajd mund të shihni sektorin gradë dërtesave publike për shpenzimin e energetik. Evo, kao što možete vidjeti, dominiraju škole kao javne zgrade. Si që mund të shihni dominiraju škola, si dërtesa publike. Dakle, sve mjere koje su usmjerene na poboljšanje energetske efikasnosti u školama će imati najveći efekt. Pra të gjitha masat të cilat dhe tjente drejtora ka zvoklimi në ti shpenzimit energetik të shkollat dhe tjene efikase. Što se tiče same upravne zgrade opštine, evo je ona ovdje zastupljena kao jedna zgrada sa dosta ovako značajnim udjelom. Jak të montašinim dhe te se neko munc, kjo është shenuar të me këtë pjesë dhe ka një pjesë të konsiderušme pravë. Jasno je da mjere koje bi adresirale zgrada opštine... Ašte lecar, cilj masa të cilat do të adresuošim për ndërtesen e komunës? Globalno gledano ne bi imali pre veliki efekt. Shikuar në tërsi nuk do të kishin bënje efekt të për të malo. S prostog razloga što su škole dominantni potrošači energije kada su javne zgrada pite. Për një arsujet e vetme se shkollat janë shpenzuosit dominant përsa i përket shpenzimit energetik. Kada se posmatra sektor, rezidencijalni sektor? Por, vështrohet sektori banesor. Dakle, stambene zgrade? Pra objektet banesore. Jedin izvor podataka je, naravno, katastar nekretnina trenutno. I vetmi kolimi informatave për momentin është administrator Patoš Prive. U toku je priprema nacionalnog softvera za, kažem, energetsku sertifikaciju zgrada. Është duke u pregaditur softveri për të temi atë certifikimin energetik të ndërtesave. Koji će značajno olakšati procjenu potrošnje u rezidencijalnom sektoru. I cilin mjaht do ta ljehcoj vlerësimin e shpenzimit në këtë sektor banesor. Trenutno, jedin izvor podatak, kao što sam rekao, je katastar nekretnina. Për momentin, cilj ta që vetë mi budim është administrata e Patoš Prive. I određene ankete i studije. Dhe disa anketa dhe studime. Koje daju neke, da kažem, specifične pokazatelje za rezidencijalni sektor. Te cilat treba, ja bih disa trebuo ste tam specifik për kaj sektor banesor. Koristeći te podatke i izvedeno ovaj grafik koji možete vidjeti ovdje. Duka shvizor, pitotel, lena, ket grafik će montašini këtu. Gdje u referentnoj godini možete da vidite strukturu potrošnje energenata u sektoru zgradarstva. Kune vitin referus mund të shihni seksione shpenzimit energjis në sektorin e dërtitaris. Dakle, praktično postoje samo dva energjene. Pra, praktikisht existujem vetëm dy energjent. Električna energija i ogrinu drugu. Energjia elektrike dhe druri i cili shë dhe benzeni. Ogrinu drugu se tretira kao zeleni energjent. Druri benzenit trajtojt si energjent i zelbet. Iako se sobom nosi određeni negativni utjecaj na životnu sredinu. Edhe pse me vetëm bardh një ndikim negativ në ambijentin jetësor. Električna energija s druge strane može da bude i zelena, a i ne mora. Energija elektrike nga tjetra mund të jetë dhe cilë, por dhe mund të dhe mos tjetë. A to zavisë od načina koji je proizvedena? E, kjo bardh në mënyrë asë si është përdor. Znači, ako bi pretpostavili da Crna Gora proizvodi samo zelenu energiju? Dotë, nëse supozojmë se Mali Zidat prodhonte vetëm energji të zjelbër?
mi ne bismo uopšte adresirali električnu energiju mjerama. Ne, nuk da te adresovanim energijine elektrike, a spak me masa. Već bi osmatrali drugi energenti koji imaju negativni utjecaj na životnu sredinu. Por, to je već droni tijet energent, cilje tkan, digim negativ na ambijetine cor. Na ovom grafiku, na slajdu, možete vidjeti strukturu potrošnje energije u cjelokupnom sektoru zgradarstva. Na kët grafikon monte shihni shpenzimin e energjis në sektorin e ndërtimtarisi tërsi. Kao što možete vidjeti, standardne zgrade dominiraju sa potrošnjem. Sjeć mund të shihni objektet banesore dominoj me shpenzim. 80%. 80%. Jasno je da sve mjere koje su usmjerene na ovaj sektor daju najveći rezultat. Është që atëse të zita masat e cilat janë të adresore në këtë seksion do të japin rezultat. Međutim, radi se o sektoru koji nije lako upravljati. Me gjithat bëhet pjarë për një sektor i cili nuk është lehtë të menagjohet. I jednostavno ima previše zainteresovani strana, to tako kaže. Sepse thjesht ka te për palë të interesuara, ta them thjesht është. S druge strane, sektor koji im je najlakše upravljati. A tjetër sektori cilje është me i lehti për të menadžuar. Je sektor javnih zgrada. Është sektori ndërtesave publike. I mjere najjednostavnije implementirati upravo ovom sektoru. Dhe masat është me se lehti të zbatohet piklisht në këtë sektor. Međutim, te mjere globalno imaju nizak efekt. Por, këto masa me citat në nivelin global ka një efekt shumë të zgobil. Prosto razloga što javne zgrade imaju nizak udio u potrošnji. Për arsye se ndërtesat publike ka një përqindje, një pjesëmarrje të vogël në shpenzime. Gjithë po ne znaqë të ne treba definisati mjere za poboljšanje energetske efikasnosti u javne zgradama? Me zetat kje nuk duhet të thotë se nuk duhet definuar masat për zbogtimin e shpenzimit energetik në ndërtesat publike. Prosto razloga zato što to donosi rezultat, komercijalni rezultat. Arsyeja është sepse sjell një rezultat komercial. Sljedeći sektor koji je analiziran je javne rasvjete. Sektori tjetër që është analizuar është ndriçimi publik. Već sam rekao da je taj sektor, za taj sektor najlakše prikupiti podatke, poznane podatke. Vetëm se thaqë edhe me parë se për këtë sektor është më së lehti të vihet deri tek të vlenat e besueshme. Najbolji podatke se imaju kada postoji geografski informacioni sistem koji tretira javnu rasvjetu. Më të mira janë kur ekziston sistemi geografiko i informativ të cili i ka të cifar planet për ndryshje publike. Međutim, i bez to, da kažemo, sistema moguće prikupiti vrlo pouzdane podatke. Me gjithate, edhe pa sisteme është mundur që të përmbledhen të vlenat e besueshme. Kada je opština Tuzi u pitanju? Kur është pyetje komuna e Tuzit? Ukupan broj izvora svjetlosti ili, kažem, sijalica je 3500. Numri total i burimit të dritave është 3500. 80% su stare tehnologije. 80% janë teknologije vjetër. 20% e savene na LED tehnologi. 20% janë teknologije bashkohore LED. I upravo ideja jedne od mjera je da se svih ovih 80% zamijeni LED tehnologije. I krišt njera nga ideja je da će takto 80% zanacovan me LED tehnologije. Ta tehnologija je danas pristupačne cijene. A jo tako ne zvi sot ko, da će mi ime mjaht të kogude, se kad mirat valić me. A definitivno donosi rezultat u smislu uštede energije? Le sijel diri tek rezultatet mira për saj pregled kursimit energijis elektrike, energijis. Ukupna godišnja potrošnja sektora javne rasvjete 1400 MWh. Shpenzimi total vjetor i nga ndryqime publik është 1400 MWh. A rasvjeta je u funkciji, odnosno radi, 4360 sati godišnje. Kurse ndryqime punon 4.387 në vit. A to je 50% od ukupnog broja sati godišnje. Kjo është raprësisht 50% i orve vjetore. I sektor takođe veoma značajan što se tiče energetske potrošnje i saobraćaj. Edhe seksion je shumë rëndësishëm për se përket shpenzimit energetik është komunikacioni. I tu su prepoznat tri podsektora koja sam pomenuo na startu. Dhe aty janë një omër tri në cilë seksionet cilët i kam përmendur në fillim. Pa, to su gradska uprava. Pra, ato janë administrata e qytetit. Javni prevoz. Transporti publik. I gradski drumski saobraćaj. Dhe komunikacioni rrugëror i qytetit.
Što se tiče gradske uprave, oni raspolažu sa 6 putničkih automobila. Sa interketa administrate se sviteti takan dispozicijan zašta automijete u Tavareš. Dva od ovih 6 automobila su mlađi od 5 godina. Dün to automijete i on metrija se zašta vjetu. Sva vozila su, kažemo, niže zapremine, motor sa nižem zapremine. Lejan, kre sišt me, vedem te motori, metre kurit. I koriste dizel kurit? Da, špecovim dizel karburant. Ovo mi vlašavam da bih pokazao na ekonomično stanje automobila. On, kad se vedem te trgoje per ekonomi, citetine e ktore automitine. Jedan od najvažnijih načina za smanjivanje energetske intenzivnosti saobraćaja. Njen ga mnjura per zvognimine intenzitete te komunikacijore. Je dobro razvijen javni prevoz. Transporti i žvilluar mir, transporti publik i žvilluar mir. To nije slučaj kada je opština Tuzi u pitanju. Ja, no, kështë rastikon, është në petje komuna e Tuzi. I to za posljedicu ima? Da kje pasi pasoj. Da, praktično, gradski i drumski saobraćaj čini skoro 100% potrošnje energije. Če komunikacijone rogovore të përbej, komunikacijone rogovore i qytetit të bej pohtuj se 100% e komunikacijonit në nivel të komunës. Dominantni energent koji se koristi u sektoru saobraćaja? Energenti dominozi që shvizohet në sektorne komunikacijone? Je dizel. Është dizeli. Ovo nije bio slučaj prije 10 godina? Kjo në kishte rasti para 10 vitesh. 30 godina je bilo, da kažem, 50-50%. Para di 2006-te 50-50%. Dakle, 2010. godine ravnomjerno smo imali korištenje dizela i benzina u sektoru saobraćaja. Para 2010-te kishim në mënyrë të barabartë përdorimin si të dizelit, da što në benzines. Za 10 godina je došlo do drastične promjene strukture energenata u sektoru saobraćaja. 10 ndryshimi drastik i përdorimit të energjenteve në sektorin e komunikacione. Ovo je posebno nepovoljno jer je dizel, kažemo, štetnije gorivo po životu sredinu u benzinu. Kjo është mjaft e pavodiqme, sepse dizeli është mjaft me idemšem se sa benzin i për ambijentin e core. Zbog toga što ste praktično su ovo dva jedina energente koje se koriste u sektoru saobraćaja? Është kak sektorin praktikisht vetme dy energente të cilat shfrytëzohen në sektorin e komunikacione. Jasno je da se u saobraćaju uvijek definišu mjere koje minjaju ova broja. Našte čarati se na komunikacijom gjithmon me këto studime caktuhan derivate treja ciljat za nëcovi këto karbonate. Jer jedino smanjivanjem potrošnje ovih energenata imamo pozitivan efekt na životu sredine. Sepse vedem me zbog limine jer shfrytëzimit të tyre energenteve ndikojmë me zbog limine në dodis të ambijenti djecovi. I zbog toga su prepoznate, kada kažem, prepoznate su dva načina za substituciju ovih goriva. Na perat janë të njohora dy mënyra për substituimin e këtyre karburanteve. A to su biogoriva i električna energija. Ja, to janë karburantit në bazë biologike dhe energjia elektrike. Ideja korištenja biogoriva je stara, još od prve strategije razvoja energetike. Ideja shfrytëzimit të karburanteve biologike është e vjetër që nga themelimi i këtyre ideve për zvoglimin e shpenzimit energetik. Megjithatë, i dhan danas i samo ideje. Megjithatë, edhe në ditët e sotme është ende vetëm ideje. Druge strane, korištenje električnih vozila postaje sve interesantnije. Nga ana tjetër, shfrytëzimi i automjeteve me energjie elektrike bëhet gjithë më interesant. Pra me një studij ko radhjene za Crnu Goru? Në si pas një studimi cilë është bërë për Maltezi. 5% ukupno broja registrovanih vozila. 5% nëmri total të automjeteve të registruara. Që do 2030. Godine biti električne vozila? Dhe në vitin 2030. Do t'jen automjete elektrike. To që značajno umanjiti në potrošnju, primjer, dizela. Kjo dhe të zbogljoj në mënyrë të konsiderush me shpenzimin të themi për të marim shemë dizelit. Ovdje na slici možete vidjeti upravo što sam rekao, a to je dominacija gradskog saobraćaja u strukturi potrošnje energije. Në këtë foto mund të shihni dominimin e transportit rrugorë të qytetit në sektorin e komunikacionit. Sumirujući sve ove potrošnje, dobija se ukupni bilans potrošnje. Duke i përmbledhur të gjitha të shpenzime, fitohet bilanci i tërësishëm i shpenzimit. E ovo si mogu vidjeti konkretne cifre? Këtu mund të shihen shifrat konkrete.
dakle, ukupna potrošnja ova tri sektora je 84.275 MWh godišnje. Pra, shpenzimi total i te tri këtyre se bashkë, po është të katër minje 275 MWh në vitë. Dakle, misli se na ukupnu potrošnju finalne energije, svi energije. Pra, vendohet në shpenzimin total e të zhjeta energjeve se bashkë. Samo që të naglasiti da je pola dolga električna energija. Vedem da taksoj se zjus me të saja është energjia elektrike. Nekih 40% je onda pogonska goriva, dizel i benzin. Diko 40% janë karburante, pra dizel i le benzin. Ostali në tjenë primim në energjice. Tjede të energjete kanë përsinje shumë dhe të vokla. Evo su ovdje sad prikazani svi podsektori sa svojim učešćem potrošnje energije u baznoj godini. Kto janë të zjeta në seksionet që me pjesmare në tyre në vitin bazë. I upravo ovi sektori koji su veći su dominantni po svom uticaju na klimatske promjene, odnosno po emisije. Ale pikrisht po sektore që jam më të mla, jam dominuose në ndryshimet klimatike. I upravo dizajn mjera koji adresira te najuticajnije sektore. Ale pikrisht dizajn i mostave të cilat i adresona ato sektore, seksionet me ndikim të mal. I na globalno najveći efekt. Ale globalisht po efektin me të mal. Vidi se ovdje, da se posmatramo sve podsektore, dva se najviše ispušta. Kto kuri šikujem te zita na seksione, dy da lohan me se te termin. To je upravo emisijni faktor koji se pridružuje električnoj energiji. E, kjo faktor emetinit është që ka bejme energijin elektrike. I on varira od države do države? Varju, da on prejštetit na štet. On zavisi od proizvodnog miksa te države. Aj, varet prej miksi prvuz te ati šteti. To u stvari znači toliko država. Por këto dy seksione janë në do pjesë që janë me zvështiri të kontroluhen dhe thema shto. I zbog toga je kod njih najzvrtjevnija implementacija mjera. Në dhe për atë të këto është me kërkimi, kërkesa me mlade zjatë zbatimit të mosave. Nakon kreiranja energetskog bilansa za referentnu godinu, pas kreimit të bilansit energetik për vitin referuës, a uzete 2019. Godina kao godina sa najpouzdanijim podacima, është marë viti 2019 si viti me besuošen, me të lëna me besuošma. Bili su raspoloživi podaci za 2020. Godinu, a one iz svima poznatih razloga nije baš karakteristično. Ishin dispozicijom të lëna për vitin 2020, por për të arsujete që kemi gjithë një ora, ajo nuk mund të mevet si bas. Dakle, nakon kreiranja energetskog bilansa, potrebno je iz njega izvesti emisije. Pra, pas krimit të bilansit energetike, nga i duhet të nëzirën emetimit. I to je ta veza između energetike i klime. Dhe kjo është ajo lidhe energetikës me klime. Dakle, energetika je izvor uticaja na klimatske promjene. Pra, energetika është burimi indikimeve në ndryshime klimatike. Na osnovu poznate energetske potrošnje, koristeći TIR 1 IPCC metodologiju. Në bazë të teknologjisë TIR dhe IPCC metodologjisë. Izvedene su emisije. Janë zjerë emetimet. Po sektori. Në për seksione. U okviru ove metodologije postoje određeni emisioni faktori koji se povezuju sa svim energetima. Në kuadrë të kësaj metodologjisë egzistuje disa faktore të cilë tjilë në të zhjetë mënyrët. I to je univerzalno za sve energetske bilanse. Dhe është univerzalno për të zhjetë bilanse energetike. A jedan emisioni faktor zavisi od države. E një faktor emetimit varet nga shteti. A to je upravo ovaj emisioni faktor koji se pridružuje električnoj energiji. E, kjo faktor emetimit është që ka të bëj me energjinë elektrike. I on varira od države do države? Dhe ajo dalon për i shtetit në shtet. On zavisi od proizvodnog miksa te države? Aj, varet prej miksit prluz të ati shteti. To u stvari znači koliko država proizvodi zelene energije na svojoj teritoriji? Jo, në të vërtet të tëtë se sa shteti prluz energjit e zemër në teritorin e vetë. Teorijski, ta emisioni faktor može da bude nula. Në teori, kjoj faktor i emetimit mund të jetë zela. To je kada bi čitav, a svaka ukupna količina električne energije koja se proizvede na teritoriji jedne države bila potpunost iz obnovljivih izvora energije. Kjo do t'ishte kur i tërë energije elektrike që prodhojt në një vend do t'ishte nga burimet e zirëmet. Zašto ovo ne vlašava? Pse e theksoj pët? Da bi pokazala da električnu energiju ne bi adresirali mjerama ukoliko bila potpuno zelena.
që energjinë elektrike nuk do të adresonin me masë asikur ajo të ishte krejtësisht zinë, pra nga burime të cili përtrihen. Për tonë slushojë në bimë në këtë pjanë, të cajnë në rëgjë të sëri? Në atë rast nuk do të kishtë ndikim negativ në ambientin e cërë. Kukë plan biznes emisija në godishtë një nivou zë opshën të Tuzi? Nuk, komplet emetimet për komunën e Tuzit në tërsi, pra. Jërë 21,3 gigagrama. Për vitin 2019 është 21,3 kg CO2. Samo opštini doprinosi, praktično neznatno doprinosi ukupnim emisijama në Budrështë? Vetë komuna, meni je numër, meni je përcindje shumë vogël, dhe më tha, i kontribon emetimeve totale në nivellin e malit të zi. Ali ova nivo emisija e referentni podatak në kome koji treba smanjit? Por për një nivell i emetimit është një dhenë referuese të cilin sigurisht duhet zvogluar. Evo, ovdje mështë vidjeti strukturu uticaja na emisir. Këtu mund të ashtë i një strukturë në ndikimeve në emetime. Vidi se da dominire u sektoru zgradarstva stambene zgradë. Shihet se dominojnë në sektorën e detentalisë objekte danesore. U sektoru sabrëcija dominira drumski sabrëcija. Në sektorën e komunikacione dominan komunikacione rrugor. I, znači, možete da učite da je to praktično isto kao i kod potrošnje energije? Da, on ta vreni kad se kjo është praktikište njete do tek shpenzimi energijis. Naravno, postoje jedna određena razlika. Natyrisht, egzistan një dalimi caktuar. Što u sektoru stambenih zgrada, na primer? Se në sektorin e objektive banesore, për shembo. Se koristi i zelena energija? Shpërdzohet edhe energija zemrët. Dok u sektoru saobraćaja se nema, ne koristi se zelena. Kurse në sektorin e komunikacione, nuk shumëzohet energjia zemrë. S aspekta emisija, sektor saobraćaja postaje dominantni. A shtu që nga aspekti emetimeve sektori komunikacione të bëhen dominuos. Iako u sektoru energetske potrošnje, značajno dominantni sektor zgradarstva. Edhe se në sektorin e shpenzimit energetik, më dominuos është sektori detentalis. Evo struktura emisija në nivou svih sektora. I edhe struktura emetimeve në përcjeta emetime. Ono është samo u tri rekao. Dhe kjo dëshmon pikrisht të cjeta shpek me pohre. Nakon uspostavljanja referentne godine, pas vendosi se vidit referuos. Uvažavaju se određeni trendovi potrošnje energije. Merën parasysh disa trendet të shvëtëzimit të energjis. Kako bi se definisao bazni scenariju? Në mënyrë që definohet skenari bazë. Bazni scenariju porasta potrošnje energije. Të shvëtëzimit, të vritjes e shvëtëzimit të energjis. U odnosu na taj bazni scenariju se definišu mjerë? Në bazë të ati skenari bazë definohen masat. Dakle, në neki način taj bazni scenariju je scenariju bez mjera. Pra, në një parë mënyre, ajo skena bazë është skena pa masa. Dakle, scenariju kada ne postoji sektor. Scenariju kada ne postoji ovaj dokument. Skenar, por nuk existan këj dokument. Scenariju koji uvažava mjere zove se scenariju sa mjerama ublažavanja klimatskih promjena. Skenari cili nje masa qëhet skenar me përlevcimin e ndryshimeve klimatike. Evo su ovdje sada potpisane sve mjere koje su modelirane u okviru ovoga plana. Këto janë të shkruar të gjitha masat të cilat janë të modeluara kodet të ti plani. Najveći broj mjera adresira upravo najveći sektor po potrošnji energije. Numri me i malë i këtyre masave e adreson sektorit me të malë përsa e përket shpenzimit. Kjo është sektorit të tindaris. Dakle, kao što možete vidjeti, evo ja ću samo pročitati, dakle detaljne podaci postoje u samom dokumentu. Si që mund të ashtimi, unë vetëm të ledzoj të dhe në detajore existojnë male, si centrati male me panel të ore. Potencijala za solarnu energiju ima dosta. Potencijak për energjive ore pa një. Kjo pa, kjo mos ka ndikimin me të gjërë. Dakle, tiče se svih sektorit. Pa të bejme të gjitha sektorit. Upravo, ova mjera vam omogućava za početak. Dhe kjo pikrisht kjo për fillim një mundësa. Da se sagleda energetska potrošnja pozitivno. Që të vrehet shpenzimi energetik në mënyrë të besueshme. Tada je moguće uočiti određene, da kažem, u tiče tačke. Atër është e mundur që të vrehet të temi ashtu pika dhe dzejta. Instaluarëm atë zi është diçka intenzivë në potrošnje. Në nseksion me shpenzim intensiv energetik. I samim tim
onda je mogu definisati mjere koje adresiraju upravo te podsektore. Dhe me vetat është e mundur që të definohen masat të cilat duhet adresuar në këtë sektor. Uspostavljen sistem upravljanja energijom pojačava efekat svih ostalih mjera. Do me thonë, vendosja këti sistemi të menaxhimit me energji i forcon ndikimin e gjitha masave tjera. Zbog toga je, da mogu reći, i najvažnija mjera u odnosu na sve ove koje su navedene. Dhe pera, mund të them se është masa më e rëndësishme në krahasim me gjitha këto tjera. A sada që preqen në neki, da kažemo, konkretnije, mikrolokacijski mjere, da kažemo, pa? Da, një do të kaljujem dhe të them ato masa më konkrete, mikrolokalje. I evo, tu je nekoliko mjera koje su vezane za fotonaponske panele. Tu janë disa masa të cilat kanë dojnë në ato panelit të cilat e sigurujnë energjin për mes panelnevi dijelo resulta. One su prikazane kao odvojene mjere zato što adresiraju posebne podsektore. A to janë si masa të veçanta, pa si adresujnë në seksione të veçanta. To je zbog toga što je implementacija fotonaponskih panela različna. Kjo është për arsye se implementimi këtyre panelëve diellore është dallon. Dakle, nije isto graditi mali fotonaponski malu fotonaponsku elektranu i veliku fotonaponsku. Jo, për është një të ndërtohet një elektron e vogël me panelët diellore si elektrona male, si centrali male me panelët diellore. Potencijala za solarnu energiju ima dosta. Potencijal për energji diellore ka mjaft. A iskorištenje tog potencijala praktično ne postoji? Kurse shfrytëzimi këtij potencijali për momentin nuk ekziston fare. Në nivou gjithë države postoji instalisano 2,5 megawata solarnih elektrana. Në nivelin e komplet shtetit ekzistojnë të instaluara 2,5 megawat panele diellore. Ukupna instalisana snaga svih elektrana u Crnoj Gori je nešto iznad 1000 megawata. Fuqia e të gjitha centraleve të instaluar në mandezi është diçka mbi 1000 megawatt. A potencial za izgradnju solarnih elektrana të shestu ko prelaze u 1000 megawatt? Potencial i për ndërtimin e këtyre e kalon disa herë potencial i djelor, pra kalon disa herë këtë potencial të si në aktualisht e shfrytëzon mandezi. Naravno, instalivanje velike količine solarnih elektrana, janë instaluar numër i malo i centraleve djelore. Unosite së ovo određene probleme u smislu funkcionisanje sistema? Si e disa probleme të caktuara në funkcionimin e sistemi. Ali mi smo još uvijek daleko od te granice. Por ne jemi ende ljarë da i bufi. Tako da, je najveća šansa za iskorištenje obnovljivih izvora energije upravo solarne. Ashtu që shansi, mundësia me malë për shfrytëzimin e burimeve të ripërtrishme energetike janë centralet djelore. Znači, pored proizvodnje, pored korishtenje obnovljivih izvora energije, për pos shfrytëzimit të këtyre burimeve të ripërtrishme energetike, ove mjere adresiraju i uticaj na termoizolaciju zgrada. Këto masa adresojnë edhe masat për izolimin e ndërtesave. To je mjera koja se pokazala kao najefikasnija iz iskustva prethodno. Kjo është masa që është tërguar si me efektivija nga prevoja me pashme. Sigur jedan najuspješnijih programa je upravo program za zamjenu rekonstrukciju fasade i fasadne solarije koji je organizovano strane resornog ministarstva. Dhe sigurisht që një ndër programat me të sukseshme është programi i ndryshimit të fasadave dhe të dritareve në ndërtesat e shërbimeve komerciale, për nevoja komerciale dhe për nevoja shërbimeve. Posljednjom izmjenom, odnosno ažuriranim zakonu energetici i zakonu o izgradnji objekata? Me ažurimin e fundit vizit mbitartimin e objekteve. Kao neki prateći dokumente na nivou lokalnih samouprava? Si një ndër dokumente për cilëse në nivel të veceverisime lokale. Značajno je olakšana procedura za izgradnju fotonaponskih elektrana na krovima porodičnih kuća. Mjafto është lehtësuar procedura për ndërtimin e këtyre paneleve fotovoltaike në kulmet e shtëpive familjare. I za očekivati je značajna ekspanzija upravo izgradnje ovakvih elektrana. Dhe është pritje, pra që të bëhet
zelim i medrišem indirektnim detektorima i centralne. Pored mjera koje su adresirale sektorske dasta koje sam malo prinaveo, prvi post masa medicina tka na adresu ove sektore indirektariste cilja di premende me par. Definisane su i mjere za ostale sektore. Jam definuar masa tole per sekcione tjera. I to je sektor javne rasvete. Ale kjer sekcione indirektive publik. Već sam pomenuo potrebu za zamjenu stare tehnologije novom tehnologijom. Vetem me kam përmendu me par nevoje për ndryshimin e teknologjisë vjetër me teknologji të re. Ona u vrlo kratkom roku donosi rezultat. Ajo në një apat shumë të shkurt kohor sjell rezultat. To je jedna od mjera koje se najlakše implementira. Ajo është një ndërmasat e cilja implementohet shkencërisht. Sektor saobraćaja je definitivno najizazovniji sektor za definisanje mjera. Sektor i komunikacioni sigurisht është sektor mes fitues për definimin e masave. Razlog je prije svega drumski saobraćaj. Arsyeja para gjithash është transporti, është komunikacioni rrugor. I snažna određenost korisnika. Dhe përcaktueshmëria e fortë e shfrytëzuesve. Për përfshirjen e dizelit. Për përdorimin e automjeteve dizel. Jedini mjere koje daju efekat? Masat e vetë me të cilat japin efekt. Su mjere koje donose substituciju goriva? Janë ato masat e cilat cilën dherë të zëvëndësimi i karburantit. I ovdje je, po jedna mjera, predložena razvoj infrastrukture za vozila na alternativna goriva. Dhe këtu, si një ndër masat është propozuar në zhvillimin e infrastrukturës për automjetet në karburante alternative. U prvom redu se misli në električna vozila. Para gjithash mendohet në automjetet elektrike. Jedna od prepoznatih barijera za razvoj elektromobilnosti. Edhe një ndër barijera për zhvillimin e këti elektromobilitetit. Je slabo razvijen infrastruktura za punjenje vozila. Është infrastruktura mjaft dobët e zhvilluar për mbushjen e këtyre automjeteve. Dakle, upravo nepostojanje stanica za punjenje električnih vozila. Pra, mungesa këtyre stacioneve për mbushjen e këtyre automjeteve. Smatra se kada bi se obezbedio određeni broj stanica za punjenje električnih vozila? Konsiderohen se kur dhe të sigurohi një numri konsiderushme, a i caktuali këtyre stacioneve për mbushjen. Da se korisnici lakše opredijeliti za kupovinu električnih vozila. Švedzuosit me leh da te vendosnim për vlerin e këti loj automjeti. I na kraju dati jedna razvojna mjera. Da dhe në fund është lan një mas zhvillimore. Naime, već je postojalo nekoliko analiza u opštini Tuzi vezane za korištenje obnovnih izvora energije. A pa, disa analiza ne pomoći Tuzi për švedzimin e energijis se zemlja. Tu su prepoznate tri lokacije. Aty janë caktuar tri lokalitete për të interesit. Dvi su vezane za solarne elektrane. Dy janë lidhura me centralet djelore. A jedna za vjetë elektrane? Njera për centralin me erë. Radi se o lokacijama srednje, koje imaju srednju snagu, da kažem tako. Dvajet fjallë për lokalitete të cilat kanë fuqitë mesme, da kažem tako. Dakle, nekoliko desetina megavata. Pra, disa vjetra megavata. Ova mjera podrazumijeva detaljniju analizu tog potencijala. Jo, mas paraše, edhe nam kupton analizën me detajore të ati potencijala. U smislu izrade studij izvodljivosti? Në kuptim të përponimit, të studimit, të mundësisë ndërtimit të tëre. Potencijalo bi izgradnja takvih izvora? Potencijalisht ndërtimi i atyre polimeve. Na teritoriju opštine Tuzit. Na teritoriju në komune se Tuzit. Omogućilo da sva potrošnja električne energije na teritoriji opštine Tuzit bude zelena energija. Do të mund sotit që i tërë prodajmi energijis elektrike në teritoriju në komune se Tuzit. Koji govorim o efikasnosti, o efektivnosti određenih mjera. Dhe me fund me të diagram të është. Dhe me atë, në mënyrë të konsiderushme, do të ndikohi ndikimi negativ në ndryshimin të dyre masave. Dakle, možete da primite da neke mjere imaju značajnu uticaj? Mund të vreni se disa masa ka një ndikim të konsiderushme. Se sa si janë efektet e tyre masave? Posmatra se horizonti godina. Shikohet horizonti i viteve. A to je 2030. E aja është viti 2030. Dakle, vidite, ovako bi bilo bez mjera,
ovako je sam jedan značaj. Šibonik, što dotište pa masa, da kjo bi se dutošt past masa. Pa se tu si da tam šrazite malo? Kaš da tam bilan se razitik? Možete da primijetite da je najveći efekt mjera prepoznat u sektoru stambenih zgrada. I sve energetske efikasne. Pa razitaš per efikasitetin energetik. Toliko tiče ovog dijela. Ajde, sajte, ako te sajte je se. Ovo što je kolega Miljanić predstavio, to je centralni dio dokumenta. Zašto je centralni? Zato što se njime postavlja cilj, ono što se traži od potpisnica ovdje gradonačelnika. Kad se prezentirao kolega Miljanić? Ukoliko bi bila veća penetracija električnih vozila u 2030. godini? Sigurno, ište penetrirani ima lektore automitive elektrike, ne vidim 2 metri ili... To bi posljedno imalo značajno smanjenje energije. Kje opropasovi do te kište zvuk gdje mi ne koncentrušim te nersis. Međutim, mi smo usvojili ovdje preporuke iz studije koja je rađena za čitavu Crnu Goru od 5% vozila. Po neke tu je kemi adaptorat, rekomandimice, estudimice, zbrbrni vedne, termalite zibra, 5% automijenteve. Evo, ovdje se može vidjeti efekt kada su emisije u pitanju. Kto mun drži jed efekti sa obrget emetimeve. I ovdje vidite naravno da je sektor zgradarstva imao najveće smanjenje emisije. K tomu održenju se sektore detektarijska pas zvuk dimi metamalno te emetimeve. I za kraj ovdje je dat jedan diagram koji govori o efikasnosti, o efektivnosti određenih mjera. Ali ne fonda neke diagram, što ne ajo suksesi i efikasiteti te ktyre masave. Dakle, možete da primijete da neke mjere imaju značajan uticaj? Mund të vreni se disa masa kan një ndikim të konsideruošen. A neke nešto manji? Kur se disa me tečka me të vogljit. Razlozi su prije svega što targetiraju sektore sa manjom energetskom potrošnjom. Arsyet jam parazjetar se i targetuje sektore të cilat kan një shpenzim me të vogljit energetik. Međutim, sektore koji imaju veliku potrošnju, mezi spor sektore, cilat kanë shpenzim të malë. Obično su vrlo izazovni za implementaciju mjera. Zakonisht jam shumë svidus për implementimin e masave. Prije svega energetske efikasnosti. Para zvjetash për efikasitetin energetik. Toliko se tiče ovog dijela. A, saj, tako të saj pjese. Ovo što je kolega Miljanić predstavio, to je centralni dio dokumenta. Zašto je centralni? Zato što se njime postavlja cilj, ono što se traži od potpisnica ovdje gradonačelnika. Kad se prezentio kolega Miljanić, je pjesa centrale je prezentimit, pse centrale, pse kjo është da jo është gjeja themeljore cilja kërkohet nga korniza e pribashkijane. Drugi dio je, kao što sam najavio na početku, adaptacija, odnosno prilagođavanje na klimatske promjene. Pjesa dytë është, si që kam thënë dhe në fillim, adaptimi pra, ose përshtatja në ndryshime klimatike. Ja ću zbog vremena i zbog kolegije prevodioca, znači ubrzati malo sa ovom prezentacijom, odnosno skratiti je. On përshkak të kohës, përshkak të kolegët për këtës, do të shkurtoj pak këtë prezentim dhe të dhej pak me të shpejt. Ali dokumentu je svakako jako detaljno, isto kao prvi dio jako detaljno obrađena adaptacija. Por në dokument shumë në mënyrë detajore është e përpunuar kjo pjesa e adaptimit për shtatës. Znači ovo je metodologija IPCC po kojoj se radi analiza procjene rizika. Pra kjo është metodologija IPCC si pas se cilës bëhet analiza riskeve. Dalje su dati opšti podaci o klimi za opštinu Buzi. Me të janë dhënë të dhënë të përgjithshme të klimës për komunën i Buzit. S obzirom na postoji meteorološka stanica, znači korišteni su podaci sa meteorološke stanice Golubovci. Duke marë parasysh se nuk ka stacija meteorologjik në teritor të komunës i Buzit, janë shfryzuar të dhënë nga stacioni meteorologjik i Golubovcit.
Ovdje vidite osmotrene promjene, znači porasta temperature, prosječne temperature za Podgoricu u periodu od kad postoje meteorološka mjerenja od 49. godine do 2019. Šihni deltanat e rritjese temperature ove mesatare që kur egzistoj matjet në teritorin e Podgoricës nga viti 49 deri në vitin 2019. Znači očava se stalni porast od sredine 90. godine. Pra vërehet rritja konstante që nga mesi viteve 90. Upravo zbog koncentracije gasova se për koncentrime bashkë u atmosferë. Pikrisht për koncentrim, për shkak të koncentrimit të gazrave dhe efektit sejnë. Në suprotnu stranu porast u temperature. Në onën e fundër të rritjes e temperaturës. Imamo konstantno smanjenje godišnjih padavina. U periodu 81. do 2010. Zvoglimin konstant të rreshurave në periudu pre vitit 1980 deri vitit 2010. Znači oko 10% prosječno godišnje. Dikur rrëdhë 10% në mesatarisht në vit. E sad su tu, znači, dati je također pregled ekstremnih vremenskih i klimatskih događaja. Tu është lanëllë pasqyrimi i paracitjeve dhe dukurive ekstreme kohore dhe klimatike. Uglavnom karakteristično za područje opštine Tuzi, to je konuženi, odnosno toplotni talasi. Për karakteristike për komunën, për trevene komunës e Tuzit janë valjet e nëzekta, që zjasin. Produženi sušni periodi. Periuda të zjatura të fatësires. Češće je pojavljivanje oluja, paracitje me shpeshte stuhive i veći intenzitet padavina tokom godine nakon suša. Dhe intensiteti me i malit rreshurave gjatë viteve pas fatësires. Znači što se tiče projekcije klimatskih promjena, rađene su na bazi projekcija koje sprovodi Hidrometeorološki institut iz Crne Gore. Për lidhe me projektimin e ndryshimeve klimatike është bërë në bazë të ndryshimeve të cilat i ben jeti për hidrometeorologi i malin të zi. I tu se vide znači da je do 40. godine prosječne porast temperatura recimo za jesen i zimu od 2 do 2,5 stepena. Dhe të mund të shihet se parashikimi se dhe në vitin 2014 për vjesht dhe dimër dhe tjetë rritja temperaturës mesatare prej 2 dhe 2,5 grad Celsius. Znači, za svako urišnje dobu imamo porast, ali tu je najveći porast. Do të thot për se cilën stin të vitit kemi rritje të temperaturës, por aty është rritja me mëlla. Dok je smanjenje padavina od minus 10 do minus 20% ljeti. Dhe zvoglimi i rreshjeve prej minus 10 dhe në minus 20% gjatë verës. Znači, kada se na bazi klimatskih podataka odradi procjena rizika. Pra, kur në bazë të këtyre të lënave bëhet përpunimi dhe bëhet vlerësimi i risqeve. Najvažniji hazardi koji su procjenjeni su jake kiše koje dovode do poplava i poplave. Hazardet me zërëndësishme të cilat janë evidentuar janë shirat e fëqishëm të cilat cilat dhe të këtërbytjit. Toplotni talasi, valjet e nxehta, suše praćene šumskim požarima, thatësirat të përcjellura me zjarre pyjore, oluje i grad, stuhit dhe breshëri. Dokumentu su takođe predstavljeni svi događaji iz prošlosti koji su predstavljali hazarde. Në dokument po ashtu janë prezentuar të zita nxehta të cilat kaluar në të kalurën kanë paracitur hazard. I ovom prilikom ne bih detaljno sad prolazio kroz svaki od njih. Zaj, tani nuk do të kaljuja në mënyrë dhe gajore për se cilin gata. Znači, s obzirom da je ovo nisko područje i da je u blizini Skadarsko jezero. Prea, duke marë parasysh se kjo është një zonë mjaft e ullu dhe se në afërsi është liceni Shkodrës. Naročiti rizik predstavljaju jake kiše koje dovode do poplava. Rizik të posačem paracjesin shirat e fëqishem të cilë dhe deri të këpërbytjit. I to dvojako iz Skadarskog jezera i rike Rujeve. Dhe atë në mënyrë të dy onshme nga liceni i Shkodrës dhe nga ljumi Urelja.
Opština Tuzla je takođe vodila računa o ovim štetama. Komuna Tuzla, pas koji des, da ne znam te pisane dentimeve. I osnovala komisiju za procjenu šteta, od koje smo dobili podatke za procjenjene štete u prethodne godine. Dhe ka themeluar komisione për vlerësimin e dëmeve të nga cila kemi marrë të lënat për dëmtimet në periudhën e dy viteve të fundit. S tim që te dy godine zaista nisu karakteristike që se shteta tiqe. Me atë që duhet pas parashtysh se ato dy vite me të vërtet nuk janë si të dhe reprezentuese për sa o përket të dëmtimeve. U dokumentu su znači dati detaljni prikaz za sve klimatske i vremenske hazarde, odavajte to je važnost i za Tuzi. Në dokument të është bërë pasyrimi i dhe zhita atyre dukurive të cilat përësjesin hazard për teritorin e komunës e Tuzit. Sa očekivanim promjenama intenziteta, frekvencije, vremenskim okvirom i indikatorima rizika. Me të zhita ato të cilat pritën frekvencat e paracitjes dhe me indikatorët e rizik shumën e rizik. Znači, nakon procjene rizika radi se procjena ranjivosti. A vlerësimit rizikut, atër bavit vlerësimi i lëndushme rizik. Znači, tu je prepoznato kao najveća socioekonomska ranjivost. Si me malo është përcaktuar kje lëndushme rizik socioekonomike. I kategorije socijalne kategorije koje su, i socijalne kategorije koje su najranjivije, odnosno najrizikije. Dhe grupet socijale të cilat janë me të lëndushmet. Na slajdu možete vidjeti koje su to kategorije. Na slajdu mund të shihni se cilat janë ato kategorije. Takođe, procjenjena je i ranjivost lokalne vlasti ili regiona. Po ashtu është vlerësuar dhe lëndushmërie pushtetit lokal ose rajonit. Znači, detaljna je prikazana ranjivost, fizička ranjivost, ranjivost životne sredine. Trajtuar në mënyrë detajore lëndushmëria fizike dhe lëndushmëria mbijetit jetësore. Znači, dijelove opshine koji su najranjivi në klimatske promjene? Pra, pjeset e komunës të cilët janë me të lëndushmit në ndryshimet klimatike, nga ndryshimet klimatike. Takođe su date ranjivosti po sektorima? Po ashtu është në dhe lëndushmëria si pas seksioneve. Pa su poljoprivreda, vodni resursi i šume prepoznati kao najranjiviji. Që bujqësia, resurset ujore dhe pyjet janë të njohura si pjesa që është ne ekspozuara nga e lëndimeve. Što se tiče nekih specifičnosti regiona, odnosno opštine Tuzi, naročito bi istakao važni rezervat prirode i kanjon rike Cijeve. Sa i përket lëndushmëris në teritorin e komunës Tuzi dhe për rajonit, dhe kësoja kanjonin e ljumit Cijeve. Kao i zaštićeno područje Stadarskog jezera koje je nacionalno parko. Si edhe tremen e mbërojtur të licenit që të shkodrë se cila është pjesë e parkut kompëtar. Tako da je analiza posebno rađena za ova dva rezervate prirode. Ashtu që analiza është për në mënyrë të veçanë për të dy rezervate natyrore. E sad, samo kratko o očekivanim uticajima. Në shkurt të ndikimet e priturat të ndryshinëve klimatike në seksionet të, në disa seksionet caktuara. Tu bi bio zaključak da se, znači, polazeći od analiza do sadašnjih šteka. Tu do tishte përfundimi se duke unisur nga analiza e dëmtimeve, dëmve të delitashme. Najveći uticaj bi bio u poljoprivredi i šumarstvo zbog suša. Ndikimi më i madh do të ishte në bujqësi dhe në filtari për arsye të thatësirave. Kao i oluja i jakih kishe i poplava. Si dhe stuhive, shireve të fuqishëm për mbytjeve. Znači, sektor poljoprivrede koji je jako karakterističar za opshenu Tuzi. Pra, sektori bujqësis që është shumë karakteristik për komunën e Tuzit. Jer se praktično njime bavi oko 80% građana u opštini. Sepse me të mërë të 80% banorve të komunës.
Na toj osnovi znači predloženo je ukupno 13 mjera u svim sektorima mjera adaptacije na klimatske promjene. Ne, atë masë, dhe më të janë paracitur, tëtë janë karapar, të të lishtë 13 masa. Znači, direktno bi pošao na mjere, rekao sam 13 mjera ukupno. Da te škoja direkt tek masa, znači 13 masa, to ne detalj. Također detaljno opisane dokumentom. Pa što te preškrivala mjer detajora na dokumentu? Prvo od njih je djelimično već targetirana u dijelu mitigacija, to je povećanje energetske efikasnosti zgrada. Ne ponem da to pjesërisht është edhe trajtuar në pjesën e energjisimit, pratë përmendur më parë është në sektorin e ndërtimtarisë dhe është zmallimi efikasitet të energjetik të ndërtesave. Tim što se kroz adaptaciju posebno traži primjena svjetlih boja za fasade i također reflektujuće premaza na fasadama postojećih i budućih zgrada. Me atë që me këtë nënkuptohet përdorimi i ngjyrave më të hapura në fasada dhe përdorimi i ngjyrave të cilat reflektojnë. Znači, druga mjera bi bila regulacija bujqnih vodotoka. Masa dytë do të ishte regulimi i këtyre rrjedhave të ujit të cilat vërshojnë. Tu se konkretno misli na regulaciju korita rijeke Rojale. Këtu konkretisht me dohet në regulimin e shtratë të ljumit u Rojale. Sljedeća mjera je izrada katastra postojećih i potencijalnih izvorišta. Masa tjetër është përpunimi, pregatitja e katastrit të burimeve egzistuese dhe atyre potencijale. Qime bi se identifikovale sva izvorišta na teritoriju Shme Tuzi. Me cilat të të identifikohështë të zitha punimet në teritorin e komunës së Tuzit. Takođe, identifikacijom rizika, odnosno ranjivosti, ocjenjeno je da je snabljivanje vodom u naseljima u Ugrskom području jako problematično. Gjithashtu, me këtë studim është konstatuar se furnizimi me ujë në vendbanimet në zonë maljore shumë problematik. Tako da je analizom predložena mjera što će me analizirati izgradnje vodovodne mreže za naselja koja su na ugrskom području opštine Tuzla. E ndërtimit të rritet të ujësjellësit në zonë maljore të cilat jendet në komunë e Tuzit. Sljedeća mjera je informacija i edukacija poljoprivrednika. Masa tjetër është informimi dhe edukimi i bujqve. Što smatramo izuzetno važnom, upravo zbog razloga koji sam malo prije naveo. Gjene të cilje konsideram shumë të rëndësishme, pikrisht për arsye të cilje ti përmenda me par. Da poljoprivrednici moraju biti edukovani za klimatske probleme. Për arsye se buqe duhet të jenë të edukuar për ndryshimet klimatike. Šesta mjera je pošumljavanje zapušenih i degradiranih šumskih površina. Masa gjashtë është zimi i pjesëve të lëna pasdore, të pyjore, pra të degraduara. Shume su inaqe najbolji borac protiv klimatskih promjena. Për ndryshe pyjet janë luftari me mirë kontër ndryshimeve klimatike. Ne samo što apsorbuju ugljen dioksid iz atmosfere, nego stvaraju povoljnu mikroklimu. Jo, vetëm se apsorbojmë dioksidin e karbonit nga ajri por edhe i krijojnë kushtet për një mikroklim të valiqme. Sljedeća mjera je izrada katastra poljoprivrednih površina. Tjetra mas është përpunimi katastres sipërfaqeve bujqësore. Zatim mjera koja targetira otpad. Pastaj masa e cilja targeton betjet. Prenamjenu zemljišta uz vodotoke. Tjetër mas është ridestinimi i truolit për zjatë rilave ujore. Podržavnje javnih zelenih površina. Me mbajtja e sipërfaqeve publike të zgjedhura. Zaštita biodiversitetu u oblasti kanjona Cilne. Mbrojtja biodiversitetit në treven e ljumit, kanjonit ljumit Cem. Zatim, hitna medicinska pomoć na njegovopštine Tuzi kao mjera za zdravlje stanovništva. Pas taj vendosja e dimës mjekësore urgente në treven e komunës të Tuzit, si masë cilja targeton shëndetin e qytetarëve të Tuzit.
i također mjera koja targetira zdravlje i unapređenje zdravstvene zaštite u domu zdravlja, a tu ovdje se konkretno misli na zdravlje, odnosno na posljedice toplotnih talasa. Ale k tomu se prvacim in embrojtis šandecore ne štepine šandeli tuz ktube hetpjaj per sigurim in embrojtis nga vodit jeden zehcis na nivelne teritorije komunas tuzit. Ovim bih završio prezentaciju, zahvalio vam se na pažnji i također zamolio da koliko nađete vremena za to, detaljno prođite kroz dokument, proučite ga i da nam pošaljete komentare na dokument. Jako bi nas značilo da kako od lokalnih, tako i od državnih institucija dobijemo komentare zato što je ovo prvi sekat koji se radi. Vetë dovetë ju falenderoja për vëmendje, nëse keni pyetje, nëse keni komente, do t'ju isha shumë falenderues dhe pres nga ju që të kyçeni me propozimet në ide tuaja edhe e konsideroj këtë zënë si shumë të rëndësishme, pasi ky është dokumenti i parë se kapi cili punohet në Maltezi.